Problemi i njerëzve është në perceptimin e Allahu Gjelle Gjelaluhu. Njeriu që që perceptan Allahun të bareke vë të ala, që ashtu edhe beson. Në të besim, njeriu e ndërton edhe jetën e tina. Andaj është shumë problematike që njeriu të ketë fotografi të shëmtuar për Allahun Gjelle vë ala. Mos dhije me besu Allahun të bareke vë të ala, ashtu si gjduhet. Andaj njona për problematikave të feve të devijume është se ata e kanë prish fotografinë Allahu Gjelle wa Ala. Por shembul jehudet e mendojnë Allahun të bareke wa Ta'ala i në qorë, hakmarës, ka dëshirë mu hakmarë, i mlefosër. Andaj ka thonë, jedullahi me glule, kanë thonë, dorë Allahu Gjelle është shtrëngume, inë Allah e fakir, Allah e fukara, sjef, Allahu Gjelle wa Ala është fukara, nuk jef. Që do me thonë se, i është prish fotografia Allahu te bareke ve te ala. Kështu nga ana tjetër krishterët e kanë prish fotografinë Allahu te bareke ve te ala ku e kanë zbrit madhrinë Allahu xhallahu ala në një qenje njerëzore. Ku Allahu te bareke ve te ala ka thënë laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-Masih ibn Maryam. Kan mohue dhe kanë dalë prej fesë ata të cilët kanë thënë se Allahu është Mesihu, djali i Maryamës. Dërsa Merim, dërsa Isa që ka thonë, wa kalën Mesihu, ja bëni Israel, u'budu Allahe Rabbi wa Rabbekum, innehu men ju shrik billahi, faqat harrem Allahu aleyhi l'gjenne, wa me'wahun nar, wa malit dhalimine min ensar. Ka thonë Allahu Gjellewal në gjuën e Isaut, o bitë e Israelit. Që ka thonë Isa aleyhi salatu sëram. Adhuron e vetëm Allahun, Zotin tem dhe Zotin e juve. Mesihu, Zotin tem dhe Zotin e juve. E këthen fotografin e duhur që i takon Allahu te bareke u te ala dhe pozitën e madhe që ka Allahu xhallahu u ala. A i cili i ban shirk Allahut, Allahu ja ka bo haram gjennetin. Që do me thonë se duke i pak të devijime të mdoja në fete kaluar të zatë kanë qenë qjelore dhe kanë qenë pengamerike një kohë prej kohrave, do me thonë se njeriu nëse e humbë fotografinë e pastër dhe kristal të Allahu xhallahu u ala, e humbë edhe jetën në këtë dunjo, e humbë edhe xhenetin në këtë dunjo, e humbë edhe lumturinë në këtë dunjo. Andaj presendeve më madhështore dhe më të rëndësishme është njeriu ta mësoje se kush është Allahu xhallahu u ala. Sepse Allahu te bareke u te ala në gjuhën e pejgamberit alayhi salatu wassalam na ka mësuar se ai ka thonë hadithin e Muslim, ana inda dhanni 'abdi bi. Ka thënë, unë jam të mendimi robit tem për muhe. Qishë të menojshë Allahun, Allahu te bareke vë tala të trajton ashtu. E qishë duhet në me mendu Allahun Gjelle Gjelaluhu, duke shfaq Allahu vetveten e ti në Kur'an. Duke shfaq Allahu te bareke vë tala vetveten e ti në Kur'an. Dhe më thonë, për jetën tane ka rëndësi me ditë kush është Allahu. E dyta, si musliman, në atë formë që ka ti e shfaq Allahun, ka mundësi njëzë me ja u gërdit Allahun. Allahun arujt. Se ti kur nuk e njef Allahun, kur nuk i njef cilësit e Zotit, kur nuk e njef sa i madh është Allahu, qëfar mëshire ka Allahu Gjellu Ala, ja u prezenton njërzve Allahu në fotografi jo të duhur dhe ata e refuzoj, normal që kanë me refuzu. Edhe qka thuti? Thu ata për refuzojnë Allahun. Në realitet, ata e refuzojnë shpjegimin tanë të Allahut, jo Allahun. Ja Allahun, kur kush s'ka mundësi me refuzu Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj është më rëndësi njeriu me ditë kush është Allahu xhallahu ala dhe me çka Allahu lavdërohet në librin e tij.